Gritja e sikujtëve shpendëve nuk transferohet tek njerëzit. Më mendoj që gjithë kjo zhurma që është ngritur duhet hedhur poshtë sepse nuk ka asnjë rrezik i fundave. Dhe ndërkohë që asnjë fundari nuk ka asnjë rast të gjetur deri më sot. Në mënyrë politike mund të kemi solucion. Pasi siç e shikoni edhe ju, shpendët janë shumë të shëndetshme. Kënë gjitha standartëme që si kontrolohet nga kompjuteri, gjitha dhe e në ushqime që kontrolohet kontrol gjitha standartëme dhe analiza dhe vëtacje. Të janë gjithçka që i protein, gjithçka që i nevojitë. Ushqime që prodhon Driza ka dhe një mikësitë që kaluar një për në kërmet dhe të që ka kaluar në temperaturën në njështë në shpadet të rajtë, në njështë të mitropet që përmbajnë si një fotoksina dhe tjera që mund të vërmaj njësi, kalojnë... Tu jetë edhe vitamina, gjithka tjera që... Gjithka gjeshe nevojshme për ushqimin. Tërë edhe forcimin asaj... Kockës, fosfatit, shqiptarët duhet konsumojnë sa më shumë prodhim shqiptar, made in Albania nga pularit shqiptar. Dhe vërteta është që mishi pulës shqiptar ka një cilësi shumë më të mirë. Edhe një tradit tjetër në të duvarë dhe ka tradit. Në shkodë dhe në përmetë, në kodë, në tërës që përmizojmë me zotë e dhe shqipë, ata i rrisin, i marim me i shesin, si zërim dhe të rrëtën të rrëtën. Dhe kua ki marim ujë, në? Në dhe ujë është kontroluar që shka? Gjështë. Bëni analizat që dhe? Në shpesh bëj analizat e shpesh dhe që analizat e një. Sepse, Këtë panonit e kam, janë 60.000 zogjë. Që për 4 i thëmë 220.000 euro, vetëm këtu, imaginot e tjërët. Shtu gjenere i bëjmë për sigurin tonë, edhe për sigurin e konsumatorit, në basi këta produkte i konsumon dhe një për imbë dhe në besa ime. Që në gjithë shka atyre, o kam për të pështuar. Që që do produkte janë ata, ne u bëjmë analizat, sepse janë dy arsyet. E para kemi i produkt kontroluar, dhe atyta e kemi prëndan ekonomike. Këto objetivë të bëjmë analizë. Unë mendoj që ka arru koha që edhe Shqipëria, si shumë vëndet tjera, Ministrija Bujqësis të kthehet në fakt një vend, një modeli që kemi pasur dikur për peshën e therjes edhe të bakti, edhe të gjedhi, po edhe të kularit. Pra një pull me një peshë mishi pasterës 2 kg që jo vetëm që është më e mirë e më cilësore por në aspektin ekonomisë dhe këtu gjithmonë duhet mendojmë për ekonominë tonë kombëtare se shpesh herë gjithë nisemi edhe kur shkojmë në një dyqan mishi është një shprehje që nuk ka më kuptim dua një ke në i vitsh të vogël ose i vitsh shumëshi ose një qinqë 4 kg, 5 kg, ai nuk bën, ai s'ka si vlerë ushqimore. Për shkrim të fshehet më shumë. Ai zog gjys kile. Për çfarë ato? Një zog është vogël, domethënë ndërkohë që një peshë trupore më e madhe ka edhe kalori ushqimore të duhur, ëh, por edhe cilësitë e duhura edhe natyrshëm. Kam folur me specialistë në institucion, nuk kam folur për pjesën e pularive, por kam folur për pjesën e pakive, dhe të gjellit. Dhe rezulton që nga therja e para kohshme e të imtave dhe të trashave, pra të bakive dhe të gjedhve, rezulton që Shqipëria humb 67 milion dollar në ditë. Dhe ndërkohë që të gjithë habitemi kur importojmë mish,
Në gjithë edhe rabitemi, por janë shumë të mëdhenjë. Po sepse në fund fundit ka një kosto. Unë mendoj që nuk mund të ketë një viç që të shkoj për ferje nëse nuk ka 120 kg mish. Sepse 120 kg mish janë afërsisht është formuar, janë formuar indet dhe gjithçka tjetër dhe vlerë shumë. Edhe tek kula, ne duhet të shëndojmë që të vendosim disa rregulla bazë. Në mënyrë që dhe imaginoje, nëse ju e shisin sot me 1.2 kile, apo nëse do e shisin me 2 kg, do të kishim pothuajse 40% më shumë, dhe ndërkohë që koha në dispozicion do ishte më e shkurtër dhe edhe ekonomia e vendit do të përfitonte më shumë. Një krerë, sa kushton një krerë kushton 20 kg. Atere, dhe sa i sërët një kile, po të kërit një dy kile sa për dy krejë. Ta një pytja që shtohat që ose të shtronë dhe qdo konsumator. Cikli është mbyllur brënda për brënda Shqipëris, edhe vezët dhe gjithka. Një që nga qendra primërore, i provojnë vetë vezë, dhe gjithmonë vezë për material të rafërë. Pasaj të inkubatorit që të më 10 milion zoj një litë, kemi të kapacitet. 10 milion zoj që në qel driza. Kapacitetet që qeli. 4 o 5, ma shkët 5 edhe 3. E që të një kapacitet. Në dhe të kemë në primërore, kemë një zëtë një kërëra punë, që të rrënë dhe. Si të pasi qelën, zoj një kapacitet të tonë, së përbëm një ferma të dhe një mëve, plus për të një një një. Këto janë prindri, qëndra primërore. Qëndra të unë nisën. Pasaj inkubatori, pas inkubatorit është fabrika ushqimit, që prodhon ushqimin, që është procesi rritjes, të që pamë një dhe të një, gjitha shumë tradit në fermës Driza, tradit në fermës Driza e kemë pasur. Pa, shumë një. Dhe në gjellat e dedit. Pasaj tërtoria, gjitha shumë dhe rrjeti shpërndarjes që është në gjithë Shqipëri. Kjo është një tablë paga shumë e ta prodhon Driza. Sa krerë pula qitë në vit për treg Driza? 4.2 milion. Dalin vit për vit në tre. Vizitova dhe një pularit vezve, Beatën, në maqësit madhe. Edhe ata kishin një investim pa imaginushëm. Në tonë një cilësi dhe standarte, një loj si këtu të kontrolit, të ushqimit, gjithka tjetër. Pra dhe pjesa e vezve, por dhe edhe kjo pjesa e mishit pasaj që i keni u këtu. Kjo që ajo që unë duhet i them qdo konsumatori shqiptar është që nuk duhet të ndikohen nga kënq informimi që vjen edhe për shkak të padituris së shumë individve që nga njerë kthehen edhe keqdashje. Konsumi i mishit pulës i prodhuar në Shqipëri është tërsisht qertifikuar, është konfirmuar tashmë nga të gjitha analizat e kryera në gjithë territorin që në asnjë pulari në Shqipëri që prodhon pulat për efekt për trajtimin për mish nuk ka asnjë rast, dhe nuk ka pasur asnjë rast me gripin e pulës, që do thotë kjo është një argument, po argumenti pastaj më i madh se ky është që në të gjithë globin nuk ekziston asnjë rast që të ketë transferim të gripit të pulave, të shpendëve, se duhet të jemi shumë korrekt me termin, tek njeriu. Dhe kjo nuk mund të shoqërohet më me një frikë në publik të mos konsumimit të mishit të këtyre shpendëve, të cilat janë trajtuara në mënyrën më moderne, me pastërtinë më të madhe, me standarde dhe me ushqimin më të mirë, sipas gjitha standardeve europiane. Kështu që thirrja ime për çdo konsumator shqiptar, në këto kushte të vështira që përballet ekonomia e vendit tonë, rikthimi tek konsumi i prodhimeve shqiptare, made in Albania, është patriotik në të gjithë. Pra kush realisht e ndjen veten patriot, duhet kuptoj që nuk duhet të ndikohet nga keq informimet, keq dashse, por të konsumoj pula Driza, pula të kompanive tjera që kemi jo vetëm këtu në firë, por në gjithë Shqipërinë që prodhojnë, dhe në të gjithë Shqipërinë asnjë pulari nuk ka asnjë problem me gripin e shpendëve.
Unë mendoj që kjo do të jetë mesazhi që ne duhet t'japim. Është realitet, është diçka e vërtetë. Realitet, gjithandaj kompanitë e mi janë prekur tjera. A, kjo ka prodhim edhe? Po. Po. Kjo është 2 kg? Po. Kjo është 2.2, ëh? Kjo është shumë e mirë. Kjo është ajo që folëm. Kjo duhet t'jetë, kjo duhet t'jetë pesha që edhe edhe familjet shqiptare do të kuptojnë që kjo ka më shumë vlera ushqimore se sa ka ajo më e vogla. Pastaj këtu janë të ndara, këtu kemi në pjesë krahët, kofsha, kofsha, filet, po gjoksi. Ky është shisni bashkë me po sipas kërkesave, sipas edhe të filetuar. Njerëzit një familje vogël mund të bëjë kofshën me gjoksi, sipas. Po po ne do t'i provoni. Po patjetër. Mirë se u gjeta. Mirë se na erdhe. Sepse shumë njerëz ende nuk e kanë kuptuar se çfarë situatës vështirë jemi. Urimi im është për gjithë prodhuesit shqiptarë që ta arrisin prodhimin e tyre. Edhe kërkesa ime për gjithë konsumatorët shqiptarë është që të konsumojmë sa më shumë prodhime shqiptare. Dhe unë e pash me sytë e mi çfarë prodhimi keni, kështu që gëzuar. Shijo edhe shijo edhe atë të tjerë. Tu trajtohen gjitha mbetjet nga thertoria. Dalin nga thertoria. Ja ti në motivacion të tokë, po, të gatën gjitha të shqipta. Të shka të vjen, vjen, lidhe blë, nga ty pasaj merët dhe përpunohet të. Ne kemi të shkruar dhe ne kemi të dokumentuar. Kjo është me një kapacitet. Pra, gjysma është nga Shqipëria dhe BE-a, gjysma është nga ju. Pajisje më kemi një. Vdotja e mjedisit nga ky investim është zero. Po në qëta do loj të doli, s'kemi në dali jashtë. Vim kamionat të janë dheja. Po, me edhe që barem të ky se shtori. Arga të barem të ky. Po, në kanë të ky të ky. Arga të barem të ky. Kjo është pjesa e gjallë, që vendosim. Kjo është bëhet një investim 800 euro vetëm ati pullat për e rrugën. Në qëndrojmë 2 ore gjusë. Nga kështira, në të qëndrojmë. Po, mos mjë dhe kasinë. Nga këj investim në shpresojmë pullat nga 7 vitë që jetojnë në fresko tani, do kalojnë në 5-10 vitë, se të rezistojnë 5-10 vitë. Sepse në këj investim bakterjet nuk shumohet, rrujnë një pjatësime në shqipëtës në marketet shqiptare. Kjo është një investim që bën krenar, jo vetëm firin, po gjithë Shqipërinë. Prandaj duhet së vesinëm sa më shumë bujësia, si do i zinë me bujësinë, gjithandaj sektorët, se kjo është një biznes me shumë riske. Ja po të regoj për momentin si e kanë filluar dhe qarë sektore kanë pasë dikurë. Kur kemi filluar në vitet 96? Dhe ka ruaj në vërshin se kjo të bërim sa po marrë si ka pa e shkurë në si ka e rëgurë dhe me se si... Sa krerë keni këtu? 15.000. 15.000 janë të. Sa prodhon Radostina në... 2 milion, ne prodhon këtu 2 milion të tema janë. Në vit. Tregu është gjithë tregu vëndës. Tregu vëndës. Tregu vëndës. Tregu vëndës. Tregu vëndës. Tregu vëndës.
Hajde do me të ngon me fyshe. Po çon ti shumë. Shumë. Ja, tu kemi zot më vetë. Do të shohim vizion. Janë vegjë, kanë kushtet optimale tani me to. Temperatura është shumë që tu është pak më ngrohtë se sa të tjera. Shumë. Të treja stava po, edhe ku pulja është e madhe, do ngrohtë. Jo, ulje temperatura me cipër. Ja, cipër, ja. O është e bukur historie ime? Po. Ka histori më të bukur. 92-shin dhe 95-ën, 96-ën erdha këtu. Po. Me sa dhra mirë. Kisha, se punoja në një hotel, Belvedere, qërësoj se në Kretë që punoja. Edhe atje në hotel. Në Hersoni, së s'kojshë. Po, erda, mora, atje punoja në një hotel, qërësoj se punoja në hotel, punoja bashkë me gruan. Po. Në moment që dulën firma, tu doli firma vefa, edhe mirëte me një interes pak më lartë në banga. Edhe unë ato lekë që mora, i kalova atje, thonë, baba, jo ka dalin firën këtu, tha fiton, tha. Kur shkojnë, kur këthejmë për në kretë prapë, shkojnë kur i lash leke të urë, shkojnë për në kretë, edhe më thot e i pronari atje, thot... Shke bërë, tha. Thot, qa bërë, ku që ve leke që jashu këtu? O i thash me gzim unë, se nuk dhja, i dhja, i thash, ore me gzim, i thash, ato leke i mora këtu, ka dalin firën që, a i më thot, qiko, unë për ty kam puni se 4 orë të punosh gjithmonë. Po ti tha, do ikësh mbrapa, do të pagoj unë, do t'i marrësh ato leke se ato do t'a hedhin. 96, 97, kur dollë, 97 nga ndalë, 96 në filluan. Edhe, ore, që dhe, jo, e thashon si ka kisha frikë. Ore, ikë meri leke. E dëgjova, jo? E dëgjova. Po më humë prapë 6-7 milion më humën, në babaj. Edhe që benin, unë, këshurin të partë mitë, se i moram punë atje, i mora, i thoshja atyre që, ata meri leke dhe i bini prindve të prindve i hidhin. Unë i meri nga banga i hiqja. Tek ata nuk i hiqja. Filloha që i bera këte, bera një stavë me viqa, me tëra, pas e filloha këtu ku janë. Pa i ma dha me ndje. Shqiptarët këshim për se ti? Jo, jo, kjo e që zoti që tha bej këshu. A, sa e freska dhe tyra. Janë të freska fare dhe janë. Po, po, po. Si që kanë damë të tërtori. Tani to i pusin për e fre? Po, ato futem për e fre e peskus, janë të thirë rasot. Tu janë të thirë rasot. Janë për nesë për strejkë. Thirrja ime për gjithë konsumatorin, t'i rikthejmë konsumit të mishit fulës, është edhe i mirë, po edhe i lirë. Ula e Drizës ose Rodostinës, birë Korçës ose birë Tiranë dhe bëhet mirë kjo punë. Po. Na hajde gëzuarmi se u gjeta. Hajde bëj mirë. Bëj mirë. Provoj. Atë shumë mirë. Hm? O kurë gra. Sa e çuna vetë mi. Arroz. Dorë gjithë mira. Radostina. Hajde.